Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nën sekretet e mjekut 105 vjeçar japonez për një jetë të gjatë dhe të shëndetshme. Mjeku japonez Shigeaki Hinohara është një nga njerëzit e shkencës mjekësore që në Japoni ka jetuar më gjatë se të gjithë kolegët e tij. Inohara ka lindur në 4 tetor të vitit 1911 dhe vdiq në 18 korik të vitit 2017, në moshën 105 vjeçare. Prandaj, vjen pyetja se si një mjek si ai ka pasur një jetë kaq të gjatë, por çfarë rekomandoi ai për pacientët në mënyrë që të kenë një jetë të gjatë dhe më të shëndetshme. Si fillim ai citoi: "Ushqeuni mirë. Të gjithë ata që duan dietojnë në gjatë, pavarësisht nga kombësia, raca ose gjinia, kanë për një nevojë për një gjë të përbashkët. Duhet i thonë vetes se nuk duhet të jenë mbi peshë dhe duhet të kujdesen më shumë për çështjen e tyre shëndetësore, pra të ushqehen në mënyrën e duhur për të pasur edhe një organizëm më të fortë, më të mbrojtur dhe pa efekte negative nga ushqimet që mund të keni në dietën tuaj. Mos ndiqni rrugën e shkurtër. Për të qenë gjithmonë të shëndetshëm, gjithmonë ngjisni shkallët. Ngjitja e shkallëve dy herë në ditë mund të ndihmojë gjithashtu edhe në rritjen e metabolizmit tuaj. Zbuloni energjinë rinore. Energjia vjen nga vetë fakti i të ndjerit mirë. Edhe të rriturit mund të mbajë në këtë qëndrim. Është më mirë të mos e lodhni trupin me shumë rregulla, por të zbuloni gjithmonë energjinë që ju mban më të rinuar. Mbajeni veten të zënë me punë. Planifikoni gjithmonë përpara gjërat që do të bëni. Kështu do të arrini të keni edhe një mbrojtje më të mirë trupore. Vazhdoni të ofroni kontributin tuaj në shoqëri. Pas një epoke të caktuar duhet të përpiqeni të kontriboni në shoqëri. Të punoni 18 orë në 7 ditë të javës mund të jetë një çelës edhe për të mbajtur trupin tuaj të angazhuar për të marrë përfitimet e tij unike. Përhapni gjithmonë një uri. Ndani me të tjerët ato që dini. Duhet të ofroni më shumë gjërat që dini për njerëzit që rrethoj në mënyrë që bota të zhvillohet më shumë. Kuptoni vlerat e disiplinave të ndryshme. Shkenca në vetvete nuk mund të kurajoj ose të ndihmoj njerëzit. Shkenca i trajton ato në të gjitha realitetet unike, madje edhe në sëmundjet individuale. Çdo person është unik dhe sëmundjet lidhen edhe me shëndetin e tyre. Për të kuptuar sëmundje dhe për të ndihmuar njerëzit nevojitet edhe një diapazon më i gjerë i mendimeve unike që mund të keni. Ndiqni gjithmonë instiktet. Në kundërshtim me atë që keni imagjinuar, mjekët gjithmonë tregojnë të kujdesshëm me zgjedhjen e instikteve të tyre. Në këto raste mund të jetë një zgjidhje shumë e mirë edhe për të pasur një prosperitet më të lartë të instikteve tuaja. Rezistenta ndaj metabolizmit gjithashtu është një ndihmë shumë e madhe për organizmin. Mos u dorëzoni para asgjëje dhe rezistoni në mënyrë që të keni edhe një shëndet më të mirë. Një aktivitet i mirë fizik që shoqërohet edhe me ushqime të duhura është çelësi drejt një imuniteti më të fortë. Jetëgjatësia e njeriut bazohet edhe në ato produkte që ai konsumon çdo ditë në tavolinën ushqyese. Ja lista e ushqimeve që nuk duhet të mungojnë në dietën tuaj sipas ekspertëve të Healthline, që janë një ndihmë shumë e mirë edhe në jetëgjatësinë tuaj. Brokoli. Brokoli është një nga ushqimet me antioksidant më të mirë që mbrojnë edhe në shëndetin e qelizave dhe mund të jenë një zgjidhje shumë e mirë në mbrojtje të organizmit tuaj. Çokoladata e zezë është e aftë të zvogëlojë edhe problemet e qelizave që shkaktojnë plakën. Lulashtrydhet përmbajnë antioksidant të cilën ndihmojnë në rregullimin e funksioneve të trurit dhe të muskujve. Arat përmbajnë sasi të madhe të acidit alfa-linoleik që ndihmon me omega-3 për një gjatësinë më të mirë të shëndetit tuaj. Mënyra se si e organizoni ditën mund të ketë edhe ndikimet pozitive ose negative të saj për jetëgjatësinë tuaj. Studimet kanë treguar se dieta është një tregues i rëndësishëm i jetëgjatësisë dhe nëse doni të prekeni edhe nga probleme të ndryshme kronike. Fatmirësisht ajo mund të ndryshojë shumë lehtë. Ja cilat janë ushqimet që zgjatin jetën dhe mund të filloni të konsumoni që sot, sipas ekspertëve të Healthline. Frutat e thata.
Lajmi i mirë se ju mund të pëlqeni frutat dhe thata, ato mund t'ju ndihmojnë të shtoni edhe vitet e jetës suaj. Dhe studimet të ndryshme në shëndetin publik të shkollës së Harvardit kanë zbuluar se, sa më shpesh të konsumojnë njerëzit frutat dhe thata, aq më i vogël është të rreziku që të humbasin jetën të rinj. Vetëm sigurohuni që të mos e teprohuni me to, pasi shumë frutat dhe thata mund t'ju bëjnë dëme. Ekspertët rekomandojnë të konsumoni vetëm një grusht me çfarëdo lloj fruti në dietën tuaj për të marrë përfitimet më të mira unike për shëndetin. Gjithashtu në dietën tuaj mund të shtoni edhe drithrat. Dihet që buka e bardhë është një nga lëndët ushqyese më të lira, por a e dini se ju jep juve vitë shtesë? Studime të shumta kanë lidhur drithrat, pasta dhe produktet e ngjashme me ato me jetë gjatësin. Si pas një studimi të publikuar nga Jama International Medicine, çdo person dhe çdo racion shtesë që shton me drithra lidhet me 5% më pak rrezik edhe për problemet të përgjithshme, 9% më pak rrezik për problemet të zemrës. Prandaj kushti i vetëm është që të blini bukën integrale të bërë nga 100% grur. Ushqimet pikante. Mos u kufizoni në përdorimin e erëzave. Studime të ndryshme kanë treguar se ushqimet pikante ju mbajnë të shëndetshëm për një kohë të gjatë. Një studim i kryer te më shumë se 450.000 meshkuj dhe femra kineze tregon se ato që hanin ushqime pikante 6 deri në 7 ditë javës kishin 14% më pak rrezik që të humbisnin jetën për shkak të problemeve të yndyrnave të tepërta. Ullëntime shkencore kanë zbuluar gjithashtu se lidhja me ushqimeve pikante dhe gjatësisë është më e fortë te personat të cilët nuk pinë alkool. Algat e detit janë një tjetër produkt shumë i rëndësishëm që mund t'ju ndihmojnë edhe në shëndetin tuaj. Janë një arsye mirë për të ngrënë sushi edhe për të përmirësuar dietën tuaj. Ekspertët kanë treguar se përfshirja e algave të detit në dietën tuaj ndihmon në parandalimin e inflamacionit, rrit sistemin imunitar dhe parandalon komplikacionet. Peshku. Peshku është cilësuar gjithashtu si një nga ushqimet e trurit. Për këtë arsye, studime të ndryshme kanë treguar se përbërësit e peshkut, të quajtur karotenoide, mund të ofrojnë një mbrojtje kundër sëmundjeve neurologjike. Por më tepër, acidet yndyrore omega-3 tek peshku, si salmoni, mbajnë trupin të fortë dhe parandalojnë plakjen e parakoshme. Ndërsa një tjetër studim i kryer nga Universiteti Shtetëror i Ohios ka zbuluar se suplementet omega-3 ulin në mënyrë të konsiderueshme inflamacioni, një gjendje që lidhet me gjithçka duke filluar nga alergjitë deri te problemet të ndryshme, madje dhe rritje e problemit të sëmundjeve të trupit tuaj. Ushqimet që hani, siç e dini, ndikojnë pozitivisht ose negativisht në çështjet tuaja imunitare. Ato mund t'japin sasi të nevojshme të ndryshme të organizmit tuaj. Dhe mënyra se si i konsumoni ato ndikojnë drejt për së drejti edhe në zgjatjen ose uljen e jetëgjatësisë suaj. Ekspertët citojnë se perimet duhet jenë pjesë prezente dietës suaj për një jetë të gjatë dhe më të shëndetshme. Ndër perimet që bien në sy janë ulë, lakra dhe brokoli. Nëse konsumohen shpesh, aktivizohet sistemi natyrshëm i detoksifikimit. Perimet zvogëlojnë shanset e zhvillimit të problemeve të rënda. Frutat janë një tjetër produkt shumë i rëndësishëm. Për të pasur një jetë të gjatë dhe më të shëndetshme dhe për të parandaluar sëmundjet kardiovaskulare, duhet të hani dy racione me fruta dhe perime çdo ditë. Rezultatet e ullëntimeve të kryera zbuluan se konsumi ditor i racioneve me fruta dhe perime rreth 5 në ditë ule edhe rrezikun e problemeve tuaja imunitare. Ushqimet e detit janë një zgjidhje shumë e mirë në mbrojtje të organizmit. Acidet yndyrore të pangopura në ushqimet e detit ndihmojnë në parandalimin e demencës, citojnë ekspertët. Peshu. Mishi dhe vaji i peshkut parandalojnë formimin e mpiksës së gjakut dhe janë të pasur me acide yndyrore omega-3, të cilat kanë në veti shumë të mira antioksiduese. Arrat. Arrat janë të pasur me acide yndyrore omega-3 dhe vitaminë E. Përveç kësaj ato kanë në veti të mira antioksiduese, magnez dhe fiber bimore. Ekspertja ruse Elen Malchova dhe Andrei Prodeus pohojnë se këto super ushqime ndihmojnë në zgjatjen e jetës për shkak të niveleve të larta të proteinave bimore, të dyja mjaft të rëndësishme për organizmin e njeriu. Vëmendje, informacione në këtë video kanë në përqëllim që të plotësojnë, të mos të zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë tuaj.